Inspektorët pranzyrës e Inspektoriatit Punës në Pogradec shprehin shqetësimin e mungesës të të dhënave në të cilat zhvillohen aktivitetet e subjekteve të ndërtimit, gjithashtu nga ana institucioneve përkatëse si Bashkia, Agjencia e Prokurimit Publik, ka mungesë informacioni. Pavarësisht kërkesës që është bërë nga Inspektoriati Punës, ende mungon informacioni në këtë zyrë. Mënyra vetme e marrjes së informacionit ka qenë në rrugë operative dhe jo nga institucionet përkatëse. Shumë aktivitete private ushtrojnë aktivitetin e tyre duke mos marrë masat e duhura dhe duke rrezikuar jetën e shumë personave. Një tjetër shqetësim i ngritur është se hallkat përkatëse nuk bëjnë punën e duhur. Marrja e masave nga secili institucion në kohën e duhur shmang aksidentet fatale. Të gjitha institucionet duhet të bashkëpunojnë me njëra tjetrën, ku secila të bëjë punën e saj në mënyrë që të shmangin aksidentet nga mosmarrja e masave nga subjektet e ndërtimit.